Përshëndet. Mjafton një fjalë që dita ëmbël të filloj. Përshëndet ata që njeh e me kë orë t'i këmben. Përshëndet këshef të rishtuar që mërzia t'i kaloj. Përshëndet për sinqerisht në buzqeshje që të rëmben. Përshëndet se mirë ndjehesh edhe ti që si mësuar. Përshëndet se të ndihmon që botë ndryshe të vështrosh. Përshëndet se zërin tënë dëshiroj për të dëgjuar. Përshëndet, pa pasur frikë që zërin tënë të konsumosh. Përshëndet se jeta shtohet në të sajën rrugë me dredha. Përshëndet se shiu ikën e del diellë lartë mbi re. Përshëndet se i përmbytur kur të ndjehesh ti nga rjedha, mbrapsht të kthehen përshëndetit që dikur ti tjetrit dhe. Atëherë një fjalë mjafton që ty ditat të ndryshoj, thjesht pse bota rumbullake ruan mirë formën e saj. Një herë ty, një herë tjetrit që mërzia të kaloj, çdo njeri me miq të ti veç përshëndetje letë ndajë.